Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se u gjejmë edhe me këtë emision Pro Vita, i cili gjithashtu edhe sonte po realizohet drejt për drejt dhe normal se do ja kushtojmë gjendjes momentale me virusin korona në vend. Në këtë temë dhe për këtë temë dhe gjithçka që kemi rrisi deri në ditën e sotme, do flasin dy të ftuarit tanë, kemi të bëjmë me drejtorin e qendrës së shëndetit publik këtu në Shkup, doktor Arben Ziberi, dhe nga ana tjetër kemi edhe përfaqësuesin e shtëpisë së shëndetit Shkup, doktor Burak Shabanin, me që të dy përfaqësuesi domethënë të këtyre dy institucioneve shëndetësore, ne do flasim për më të re atësaj përket virusit korona në vend. E dim se fatkeqësisht tashmë kemi edhe rastin e dytë si rasti vdekjes ose viktima e dytë nga koronavirusi dhe 136 raste deri në këto momente, por se si do rjedh koha dhe çfarë pritet ndoshta do mësojmë vazhdimisht, por për sonte do të them bisedën do e filloja me drejtorin e qendrës së shtëpisë së shëndetit Shkup, i cili i ka informacionet më të reja, por gjithsesi edhe për rrisin që kemi të bëjmë me hapjen e pikave të reja, nëse nuk gaboj, 14 ku shikuesit ose më sakt pacientët do munden të japin strishët ose t'i bëjnë analizat se janë apo jo të prekur me koronavirusin, doktor? Njerë faleminderit për ftesën, mirëmbrëma për ju dhe për të gjithë teleshikuesit e televizionit në kanalin e Gjuhën Shqipe. Kështu, si që thate dhe ju, sot për fat të keq, kemi viktimën e dytë, e cila u shënu për shkak të infekcionit me koronavirus dhe njëherë ju shpreng gushllime familjarëve të viktimave, po ashtu kemi në numër, si që të ceket edhe ju, 136, deri në këtë moment që po flasim ne, dhe me thonë me ditën e sodit, është një, dita e sodit, pra kemi numërin më të madhë të infektuarve prej që kur ka fillu kjo tashmë pandemi, dhe dje se numri më i madh i këtyre është pikrisht në kryeqytet në Shkup. Kemi 81 raste në Shkup, 40 kemi në Dibër, kemi 7 në Shtip, 3 Kumanov, 2 në Ohër dhe Gostivar. Kështu që nga të dhënat që i kemi ne, po edhe nga retrospektiva prej kur ka fillu kjo pandemi, shihet se tendenca e numrit është në rritje. Kështu që pikrisht për këtë shkak dhe për shkak të përvojave që i kemi nga të gjithë shtetet rreth po edhe në Evropë, ne vendosëm që të hapim qendra ku do mund të testohen më shumë qytetarë, të cilët do kanë mundësi të jenë të informuar se a janë të prekur nga ky virus ose jo. Sot është dita e parë që kemi filluar vetëm në dy qendra, nëse nuk gaboj, ose në dy pika? Jo, sot është filluar në një qendër, në qendrën Janë Sandanskin, në poliklinikën e Shkupit. Mende në poliklinikën e Janë Sandanskit, ku si po në Shkup, e cila është në ingerenca të shtëpisë të shëndetit, mirë po personeli është i qendrës për shëndet publik, dhe më thonë prej institucionit që drejtoj une, dhe si mbas informatave që kam, sot janë testu 22 qytetarë. Të cilët... Do të dim cilës anë janë, apo? Po kryesisht të Shkupit janë, përshkak se flasim për qendrën për shëndet publik, po për Shkup, dhe në mbledhjen e Komisionit për smundje ndjitësë u vendos dhe u prun shtu vendime që të fillojmë të testojmë në mënyrë më masovike të gjithë qytetarët e cilët kanë indikacion se janë mund të jenë të prekur nga ky virus. Cilat janë indikacionet do ndalemi më vonë. Jo, vetëm desha të them se do të hapen gjithsej 14 pika në të gjithë vendin tonë. Në Shkup sa do i kemi 2? Në Shkup do t'i kemi 3 pika për testim. Në cilat poliklinikat? Në Janë Sandanski, në Qajrë dhe në Qento, nëse nuk nga bojë. Këto do t'jenë 3 qendrat. Doktori është edhe nga shtëpia shëndetit. Po, nga shtëpia shëndetit, jo rastisht e mora këtë kombinim, që do me thënë nga dy institucionet të cilat janë kryekput që meren, do me thënë, me marjen e strishove, por edhe me vizitën e pacienteve, apo jo, shtëpia shëndetit. Mim rama të gjithëve, faleminderit për ftesën. Do me thënë, si që tha edhe doktor Arbeni, prej sot filloj me punkti në poliklinikën e Janë Sandanskit për marjen e brisave. Ekipi do tjetë prej qendrës të shëndetit publik. Ne kemi gati edhe poliklinikën e Qentos, ajo me sigurin nesër do të filloj me punë,
ndërsa mbas dy ditëve do të fillojë me punë edhe poliklinika e Çajerit. Do të thonë megjithatë edhe në poliklinikën Çajer do kemi apo jo, edhe në atë pjesë të qytetit. Sipas programit të parë, rreth 50 brisa do të miren për të tre poliklinikave në fillim, nëse kanë nevojë të rritet numri, Ministria e Shëndetësisë bashkë me Komisionin për smundje infektive do të arritin numri si mbas kërkesat. Në ndërkohën do e lusë regjin që në linje telefonike atë na e siguron do me thënë drejtorin Institutit të Shëndetit Publik, dr. Shaban Mehmetin, i cili do na fletë për gjendjen momentale në nivel republikan, por normal kur do kemi linjen e drejt për drejt, do na informojmë dhe kështu kemi edhe ca pyetje të shkurtra kësaj rade në adresë të ti, e ne në ndërkohë në studio vazhdojmë me doktor Zyberin, i cili, do me thënë, në fakt të kemi në linje telefonike, shkojmë, doktor Mehmeti, na ndëgjoni? Po, ju ndëgjoj. Përshëndetje, drejtor. Nëse marim parasysh faktin se jeni drejtori Institutit të Shëndetit Publik në nivel, do me thënë, republikan, dhe gjithë shka atje ka filluar qoft me analizat, qoft me publikimet për gjendjen momentale, për provitën sonte drejt për drejt, cilat janë rrisi që do kishit dashur ti publikoni për shikuesit tanë, në fakt me gjendjen momentale me koronavirusin, e më pas edhe për ca qështje tjera, por urderon. Përshëndetje për të gjithë shikuesit tua, përshëndet për të pranishmit në studio. Tani besoj që e keni të qartë cili është roli institutit, tashmosim të shpjegojmë në detaje për. Por mund themi që instituti për shëndet publik është një faktor i rëndësishëm të ndjekjes të situatës, të rekomandimeve që jepen për qytetarët, për institucionet të ndryshme qoftë shëndetësore apo të ndryshme publike. Ju besoj që e keni numri i përgjithshëm tani është 136 me koronavirus pozitiv. Sot kemi 22 raste, nëse i shpërndajnë për nga vendet e jetesës, ata janë Shkupi me 81, Dibra me 40 pozitiv, Shtipi me 7, Kumanova 3, Kavadaci 2, Poti 2, dhe Gostivari një rastë. Këto janë dheri tani 136 raste pozitive. Diagnostifikimi apo analiza e vishove bëhet në laboratorin e virusologjisë dhe diagnostikës molekulare në Institutin e Shëndetit Publik. Metodologia e punës në këtë laborator është në bazë të rekomandimeve të organizatës botërore të shëndetit dhe jemi laborator të referent për këto teste. E kur jemi të laboratorët e ju e, doktor, a do të thot kjo se nga rasti fundit, do me thënë me viktimën e dytë, doli se testet ose analizat që po bëhen nuk mund çdo herë të jenë 100% të sigurta. Cili është komenti juaj, marë për asysh faktin se jeni një nga institucionet më kompetente në këtë drejtim përsa i përket analizave? Gjitho herë reagensët kanë sensibilitetin e vetë. Sensitiviteti i vetë ndodhi, mund ndodhë edhe në këto raste. Po ndodhë edhe në raste tjera, që ndë njëherë mund tjetë pozitiv, më kuptoni dhe se që fanon kuptoni sensitiviteti. Por, si do që tjetë, rasti nga Kumanova u konfirmua me koronavirus pozitiv. Po. Drejtor, në këtë drejtim, do me thonë, edhe një pyetje me gjitha që jeni drejtori institucionit të shëndetit publik dhe besoj se i keni informacionit. Duhet kemi panik apo jo se valdo kemi teste për të gjithë qytetarët, që pastaj për detajet se cilat analiza duhet bëj, cilat pacient, do i mësojmë nga tëftuarit tanë në studio. E besoj se në një të ardhme do ju kemi edhe juve drejt për drejt në provita. Po, për arsye, procesi objektive nuk isham prezant, besoj që u shpjeguam sot. Instituti për shëndet publik ka dhe do të ketë reagensët të mjaftueshëm për teste në vazhdimësi, kështu që i thoj qytetarët që të mos preokupohen për pranimin ose jo të testeve. Por në vazhdimësi edhe në si të pranishëm në Komisionin për smundjen infektive apo ngjitjen në kuadër të Ministrisë së Shëndetësisë, ne kemi rekomanduar që të rritet numri i testeve tek
rastit e dyshuara për koronavirus. Kështu që për atë deklaroi edhe ministri sot që janë ngrit 14 pika që do të grumbullohen qytetarët në përmjet mjekve anë. Kështu që të gjithë qytetarët pa apo me simptome të koronavirusit të paraqiten të mjeku anë i tyre, të t'i tregojnë simptomat e tyre dhe të plotësojnë anketën epidemiologjike. Rregull. Në bazë të këtyre të dhënave, mjeku anë i është dhënë nga Komisioni për Sëmundje Infektive një algoritëm elektronik që do të tregoj në bazë të algoritmit ka nevojë që ky pacient të testohet ose jo, dhe cilja është shkalla e urgjencës që ky të trajtohet. Kështu që doktor, ne në nivel shteti duhet të rritim numrin e testimeve. Rregull. Unë ju falemdroj, doktor, me qenë se kemi dy të ftuar këtu dhe... Vetë një mesaj, po dojnë... Po, ju lutem, urdhërani. Tani, jap një mesaj që u hedhë një institucionet larë shëndetësor, në vend për që ndjek probleme shëndetit publik, si një mjek, zemre një mjeku, prindje dhe një vlau. Ju lutem, të gjithë qytetarët, të një rëgjeksohni në lidhje me rrezikun e këtij infeksioni vrasëtar COVID-19. Nuk kushtojnë asë kënd dhe asë një grup moshe. Përsa i përket pretjes. Nëse nuk merrim masat e duhura të kujdesit, të trajtimit, të kujdesit duke të ndruar në shtëpi, të distancimit social, besoj që pasojat mund të jenë të rënda për të gjithë. Kështu që na i leksoni punën dhe detyrën tonë sa fisnike dhe aqë humane. Faleminderit edhe për juve. Ne kthehemi të nderuar shikues në studio për t'i mësuar siç tha më herët detajet se në ç mënyrë do të realizohen, domethënë këto marrje të strishove ose analiza në këto punkte. Tani që të dy vinin nga këto institucione, domethënë ku gjithçka domethënë shkon përmes jush, ju nga këtë veshlimi juaj, po edhe ju si shtëpi e shëndetit, nga se ju siguroni epidemiolog, por ju i dërgoni nëse nuk gaboj. Si do e keni si do e menaxhoni gjithë këtë situatë? Kështu, pra, prej desha të bëj një retrospektiv të punës të qendrës për shëndet publik, qenë nga fillimi, sepse mendoj se qendra për shëndet publik ka një rol kyç për parandalimin dhe mbrojtjen e të gjithë qytetarëve. Pse them kështu? Qendra për shëndet publik, do të thonë që nga ditët e para, që kur tashmë pandemia mor hovin e saj në Kinë, ne kemi ndjek situatën, nëse ju kujtohet, prej në vëzhgimin e aeroportit të Shkupit, edhe deri më sot, ne kemi qenë një ndër institucionet më proaktive se përket çështjes së kësaj epidemie apo pandemie. Qendra për shëndet publik në krye me repartin epidemiologjik dhe qendrën për dezinfektim, 24 orë është në shërbim të gjithë qytetarëve, të gjithë institucioneve, dhe besoni se tërë puna në teren e kemi ne si qendër për shëndet publik, flasë për qytetin e Shkupit. Dhe epidemiologët tanë janë 24 orë në teren dhe ku është shpreh, ku ka pas nevoj, ku ka pas simptome, ne kemi shkuar edhe në shtëpit e personave ku është marë strisho dhe mandej i njëti material është dërgu për analizë si që ceki drejtori më herët në Institutin e Shëndetit Publik në gjithësisht në laboratorinit e atyre ku është laboratoria më e thirur dhe me referente edhe e pranuar nga Organizata Botënore e Shëndetësisë. Tashmë kemi një plan tjetër të funksionimit. Kemi hapur, do me thonë, do të hapën sot ka fillu, si që ceka dhe në fillim në Janë Sandanski punkti i parë dhe do të hapën edhe dy tjera në Shkup ku në bashkëpunim me Shtëpinë e Shëndetit jemi në koordinim të vazhdueshëm se si më letë ne ti mundësojmë qytetarët
që sa më shumë qytetarë të... Po, besoj se dini drejtor se edhe ju, doktor Burak, se paniku e bënd vetën dhe për çdo kollitje, çdo temperaturë të lehtë ndoshta, apo çdo teshtitje, qytetarët kërkojnë të testohen, është e vërtetë, do me thënë nga se shpesherë më kërkojnë edhe musim e ndim qëfar të bëjmë andetit dhe mos flasim do me thënë që paraqiten alo doktor, do të thotë edhe ajo hynë në kompetencat e juaja në shtëpinë e shëndetit, do me thënë fillimisht edhe ju lutem, a ka nevoj për çdo kollitje, për çdo teshtitje të paraqitemi te mjeku am dhe të kërkojmë strishën, nga se disa prej neve edhe këmbgulim me çdo kush që të jemi shpirtnisht qetë dhe psiqikisht para se gjithash. Pa, jo, normal. Dhe a kemi ajo testet të mjaftueshme, ju lutem. Për çdo temperaturë të lartë, për çdo teshitje, për çdo kollitje, nuk duhet na të lajmërojmë me atë numër, po do të shkojmë normal te mjeku am i joni. Por për këtë shkak i bëj apel edhe pacientëve mos të vinë direkt nëpër punktet, se nuk do të mundet ashtu të pranohen, por duhet, jemi duhet për këtë shkak, duhet ata të lajmërohen, ata e kanë numrin e mjeku tam, gjithë e kanë, nuk kanë nevojë të shkojnë te mjeku am, vetëm do të lajmërohen telefon, mjeku am në sistemin termini im do të qele, do me thënë, atë algoritmin, edhe do të ambushe, si mbas simptomeve që ka pacienti, edhe nëse ka pas kontakt me diken që ka është ose pozitiv, ose dikush që ka ardhë prej shteteve të jashtme, ose do me thonë, kur do të mbushet algoritmi, sistemi automatikisht do të pranon, edhe aty ka tre loj, riziki lartë, riziki mesëm, edhe nuk ka rizik. Okay. Do me thonë, tre loj është, edhe nëse është riziki lartë edhe i mesëm, do të caktohet në për këto tre punkte. Gjatë gjithë kush po përmendni ose po i përmendni këto kushte duhet kemi qenë jashtë ose duhet kemi pasur kontakt me ndonjë të prekur e kështu me radhë, po në base kemi persona cilët nuk pasqyrojnë, do me thonë, simptoma tipike për një po, virus të këtij, do me thënë, këtu është edhe po, problemi që nuk din personat të cilët kanë këto probleme me alergji, kanë probleme me sinuzit tani, me po, mirë, për këtë shkak, dhe grip, ju lutë. Për këtë shkak edhe është bënë në përmjet mjeku tam, se mjeku am nalt poshtë i din krejt pacientët e vetë. Do me thënë, nga anamneza, edin, po, nga anamneza edhe nga ato që ka ata shkojnë regullisht e mjeku am, edhe e din prafërsisht çfarë smundje kanë, edhe simbas simptomatologjisë, nuk është të thanun vetëm jashtë nëse kanë pas kontakt, po nuk duhet edhe çdo kush të shkoje, do me thënë, t'i baje këto analizat. Do me thënë, është algoritmi, është shumë i mirë i thjesht, edhe besoj që do të funksionojë. Shofim që sot është dita e parë, me siguri do të funksionon. Pasët si pacient thatë, po? Pa sot ka pas 22 deri tash. Kur i presim rezultate? Po rezultate tash varet si mbas dinamikës laboratorisë në Institutin e Shëndetit Publik. Ata do t'i japin. Me njerë duhet cekim pre orës 8 deri në ora 14 do të punojnë punktet. Basi që do të mbarojnë, direkt ata do të lajmërohen në Institutin e Laboratorin Virusologjik edhe do t'i dërgojnë analizat, mandej do t'i marin analizat në përmjet me kutam edhe ashtu do të shkon sistemi. A mendoni, doktor, se i keni testet e mjaftueshme, e nga ana tjetër, do me thonë, sugjerojnë nga infektologët ose epidemiologët, se sa më te për qytetarë të testohen, aq më mirë, do me thonë, dhe aq më të sigur do jemi? Po, normal, i kemi testet, po tash kjo numri që është për shembull, është bëa plan 150 testet ketë për tanë Macedonin, vetëm në përmjet kjo mjek dhe amë. Ndërsa epidemiolog edhe infektolog normal nuk hynë këtë numër. Ato nëse ka nevoj, do të shkojnë direkt, do t'i bajnë ose në shtëpi, ose në spital, varsisht ku. Do shta shpesh i kemi përmend simptomët, po besom duke parë parasysh, ose duke parë gjendje në teren dhe duke u takuar si me pacient, ashtu edhe me mjek gjatë gjithë kohës përmendin se cilat janë simptomet, të cilat para se gjithash na japin indikacione se duhet të bëjmë këtë test. Cili nga ju do i kishte përmend që dallojnë, do me thënë, nga smundjet kronike ose nga ato virale tjera, bakteriale, e që i kanë simptomat e një? Shif, pikrisht... Se këtu po është, në duke të paniku më i pikrisht pa, edhe prej fillimi, do me thënë, prej fillimi të shfaqjes e epidemisë, ka qenë një ndër problemet kyqe edhe kjo se kemi të bëjmë në të njëtën kohë kur janë edhe sezoni kur kemi edhe gripin normal. Prandaj të njëjtat simptome, pothuajse të njëjtat simptome i ka edhe virusi COVID, do të thonë koronavirusi, edhe gripi sezonal. Po dallimi është sa i përket njërit prej tjetrit se ky virus, do të thonë COVID-19, është shumë më agresiv dhe sulmon shumë
organet e frimarjes dhe vjen deri te komplikimi, kështu që dallon nga gripi sezonal I cili kalon brenda një, siç e njohim të gjithë, brenda një jave kalon vetëm me temperaturë dhe me një kollitje, po këtu shkaktohen komplikacione të sistemeve të ndryshme organike. Prandaj dallimi po ashtu prej në fillim u vendos që të shifet ju kujtohet që ishin shtetet më të rezikuara, preku vin udhëtarët. Pikërisht për atë edhe prej në fillim ne kemi ndjek situatën se prej cilët në bazë të asaj se prej kanë udhëtu udhëtarët ose qytetarët, në bazë të anketës epidemiologjike, e cila është kyçe, do të kisha thënë, më e rëndësishmja, e cila dallon se një person ka të bëjë është I dyshuar me koronavirus ose me grip sezonal. Ajo vendoset dhe prej aty mandej fillon trajtimi I çdo. Eventualisht përmes kësaj ankete, doktor, a mund të bën ndonjë dyshim mjeku I cili nuk na shef dhe flet përmes linjës telefonike derisa flasim, domethënë kërkojmë dimë, konsultohemi, apo pse jo ndoshta ndonjëherë edhe mjeku a mund të bën dyshime? Çfarë ndodh këto raste? Po si, për këtë është për këtë është vë algoritmi. Edhe besoj që lëshimet do të janë shumë të vogla ose mos të ketë mirësh, mos të ketë asnjë lëshim. Po tash nëse ka dyshim mjeku am, atëherë do të lajmërohet në qendrën për shëndet publik te epidemiologët, edhe epidemiolog nëse ka nevojë është rast më I rand ose është diçka që nuk mundet mjeku am ta kontrolloje, do të shkojnë direkt në shtëpinë e pacientit, them, edhe aty do të bëjnë anketën në vend. Po. Disa informacione rreth gjendjes me pacientët, megjithëse domethënë nuk jeni në klinikën e infektologjisë, por ndoshta I keni dhënat ajo ose të kthehemi me sidomos me gjendjen e këtyre që janë në spital, po pa I janë shkaluar këto edhe qytetarët e Dibrës ku e dim se si ka qenë gjendja dhe pakës më tepër janë të prekur si jemi, po jemi vazhdimisht informuar për të gjithë gjendjen e të gjithë të shtruarve në spital, sidomos të shtruarve që janë nga qyteti I Shkupit, për shkak se siç e thatë edhe ju në fillim, ne mbulojmë qytetin e Shkupit dhe përveç atyre që janë të shtrirë në spital, ne po ashtu vlen të theksoj këtu se kemi edhe mbi 8000 qytetarë, të cilët janë të izoluar ose po në karantinë. Është numër I madh. Është numër I madh. Edhe tash ne duhet ta themi realitetin, për fat keq, prognozat janë se ky numër edhe do të rritet. Dhe prandaj une shfrytëzoj rastin t'ju bëj apel të gjithë qytetarëve nga emisioni juaj I cili është edhe tash drejt për drejt që maksimalisht u përmbahen të gjitha masave të cilat janë ndërmarrë nga qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut, masa të cilat janë të propozuar nga ekspertë të fushave, normal Ministrisë së Shëndetësisë, mandej Ministrisë së Shëndetësisë qeverisë dhe ato janë kisha thënë I vetmi shpëtim në këtë moment dhe e vetmja rrugë dalje që ne si shoqëri sa më shpejt ta kalojmë dhe të dalim prej kësaj situate ku jemi. Sa I përket të kthehem pyetjes tuaj, sa I përket gjendjes së pacientëve, janë 3 pacientë të cilët I nuk janë në gjendje të mirë dhe po bëhet gjithçka që ato t'u përmirësohet gjendja shëndetësore. Pacientët tjetë janë të shtrirë, kryesisht janë në gjendje stabile dhe pa ndonjë komplikim më të madh. Në këto që janë në vetë izolim, deri tash, për fatë mirë, kemi informata këthyse se janë pa simptome, dhe me thonë, nuk kanë shenja se janë të infektuar ose të prekur nga koronavirus. Ato janë testet apo do a bëni atyre testet ajo? Shif, ka disa indikacione se kujt duhet I bëjmë testet ne. Sigurisht që nuk mund 8000 pacientëve të cilët janë në izolim të bëhen të gjithëve teste. Mirë po, ato që kanë qenë me kontakt tashmë direkt, kisha thënë kontakt I parë me dikën që është pozitiv, atyre të gjithë ju bëhen teste. Mirë po, në qofë se aty ka të izoluar edhe që kanë qenë kontakt I dytë, në me thënë, jo direkt me personin I cili ka qenë infektuar. Pra ndaj, epidemiologët tanë janë ato që caktojnë se kujt dhe për kë është e pa që të tërsueshme që t'i bëhet testi se a është pozitiv apo negativ në COVID-19. Rregullisht, do me thani, kemi sot që kanë të bëjnë me dy institucionet, por gjithsesi me ju, doktor
Po ndeshta të ndërlidhen vetëm me këtë karantinin. Besoj që do të kuptoni se në Skype kemi një mjek koleg të juaj nga Gjermania, është doktor Fakhri Beqa, specialist i shëndetit publik dhe gjithsesi internist kardiolog. Shohim se nëse jemi në linje dhe nëse shifemi e dëgjohemi, shohim se... Për shëndetje, nderuar, faleminderit që pranuat ftesën për të qenë pjesë e këtij emisioni sonte. Doktor, si po e komentoni ju mjekët në diasporë gjendjen me koronavirusin dhe më pas, do me thënë, edhe cila do këshin qenë këshirat e juaja? Ka panik apo jo tek ju? Tek ne ka panik, por tek ju, do me thënë, besoj se gjithashtu nga se edhe zonja Merkel ndo këtë është në karantinë. Si e komentoj mjekët këtë dhe sa mjekët shqiptar ose shoqata e mjekëve shqiptar që funksionon në Berlin është aktivizuar për të ndihmuar sa do këdo qoftë me këshida përmes rrjeteve sociale, qoftë përmes kontroleve e kështu me radhë. Si do e kishit komentuar, doktor, ju gjendjen me koronavirusin? Përshëndetje edhe njëherë për juve dhe për mesafer të uajt aty dhe për gjithë teleshikuesit. Shikoni, situata nuk është që tash ne mjekët duhet të bëjmë panik, mirë po është një situatë ku duhet të kemi kujdes shumë të shtuar. Për këtë arsye, do më dhe në marë masa në shumë drejtime, janë marë masa në aspektin shëndetësor, janë marë masa në aspektin e shëndetit publik, janë marë masa në aspektin reorganizimit të punës në klinika, në spitale, janë marë masa pashtu edhe ekonomike, sepse kjo pandemi është duke sjellë shumë të panjohura me vete. Sa i përket situatës aktuale në Gjermani, ne kemi tani dikon rreth 28.000 raste të vërtetuara me COVID, kemi dikon rreth 115 të vdekur. Të gjitha ata që kanë pasur, do të them, një përfundim jo të mirë, janë të moshës së shtyrë dhe të smurë kronik. Ky nuk është lajm i mirë, mirë po në përgjithësi, do të them, është situata nën kontroll në krahasim me shtetet si Italia, Spanja, e si duket edhe Britania e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë duke shkuar në drejtim. Ne kemi ndërhyrë këtu, sidomos në punën në klinikave, dhe më thënë të gjitha operacionet që kanë qenë të planifikura janë anulluar dhe janë shtyrë për një kohë tjetër. Të gjitha klinikat janë përgatitur për një situatë, dhe më thënë, emergjente, kur mund të rritet numri i të smurëve rënd nga COVID-19. Jo e dini se nuk ka terapi për momentin, nuk ka vaksin. E, këtu deshta ndërlidhe, doktor. E vetëmja metodë është që të bëhet parandalimi dhe pastaj të kujdesemi për rastet e rënda. Ka klinika që i kanë përgatitur reportet, të gjitha reportet, vetëm për pranimin e të sëmurëve me COVID-19. Disa i kanë zgjeruar edhe kapacitetet për trajtimin e të sëmurëve rëndë, dhe më thënë pajisur me respirator ekstra shtes, dhe më thënë që në rast se kemi një numër edhe më të madhë të jemi të gatshëm. Doktor, nuk do ju pyes shumë për simptomat, për këshillat nga se kemi edhe mjek, do me thënë të cilat do i shkrizoj rastin që pyes pak më gjersisht për terapin. Po flitet që edhe e dim se nuk ka terapi, por është një kombinim i terapis me qka po i shërojnë mjekët gjerman, do me thënë pacientet e tyre, dhe nëse besoj që jeni në rjedhen dhe me gjendje në Macedoninë, Kosovë, Shqipëri, e dini që tashmë kemi edhe rastet e para të vdekjes, apo jo. Qfar do kishit këshiluar? Jeni me gjithat specialisti shëndetit publik, tu kemi dy doktor të cilët të njëri është, do me thënë, i lidhën gjithashtu me shëndetin, drejtori shëndetit, qendrës e shëndetit publik në Shkupë, tjetëri është për shtëpinë e shëndetit, që do të thotë ku edhe i marim analizat, por drejt për drejt për trajtimi kemi, apo ju mjekët infektolog, epidemiolog në klinika. Thjesht në aspekt të trajtimit, se të ne është një të lovit, anë i po fillojnë të merën ca antibiotik për cilët flitet se janë të jetë të mirë ose ndikojnë pozitivisht në trajtimin e pacienteve. Si e komentoni? Tërë fokusi, tërë koncentrimi për momentin është në parandalim. Të më thonë që të kemi sa më pak raste, e së të mos të kemi sa më pak raste të rënda. Mirë po saj përket terapis, ka disa lëvizje, por nuk ka terapi standarde, dhe më thënë, të licencuar për trajtimin e sëmundjes, dhe më thënë, që vjen nga koronavirusi. Këto që ka pëthoni ju janë disa lajme që vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku atje President Trump ka dalë me një lajmë pompoz ashtu që tregohet të tregohet superioritetin e vetë. Mirë po, kjo terapi është off-label, dhe më thonë, është duke përdorur të pacientët
që kanë COVID-19, mirë po këtë terapi nuk është licencuar, nuk ka studime të dizajnuara sakt për këtë terapi, për këtë sëmundje. Kjo është, kemi të bëjmë terapi me klorokuin dhe me azitromicin, është një kombinim që me një bari antimalarik dhe një bari që është antibiotik, dhe kjo ka dhënë një efekt të caktuar të numri i caktuar i pacientëve, mirë por nuk është terapi standarde, është off-label, si e thasë, të më thonë është jashtë përdorimit për këtë sëmundje, janë duke u bërë disa studime që janë të dizajnuar, janë studime të vogla, me numër të vogël të pacientëve, që nuk kanë shumë ndikim, do më thonë, dhe nuk janë shumë të besueshme. Për këtë arsye, janë duke zhvilluar tani sëmundje me një numër më të madh të pacientëve, një e tillë është në Kinë, pritet rezultatet deri në fund të prillit, dhe një tjetër është e tillë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku pritet rezultatet diku ka muaj i maj për këtë terapi. Kemi edhe një terapi tjetër, e cila është me një bari antiviral, që quhet Remdesivir. Ajo është një bari, një medikament i cili është përdorur për të sëmurët nga Ebola dhe nuk ka bindur, nuk kontribuar shumë e bindshme këtë terapi. In vitro, do të thonë jashtë organizmit, do të thonë në studimet që janë bërë atje, kjo ka treguar një efektivitet të mirë ndaj kundër viruset. Mirë po, kur është studiuar në pacient, nuk ka treguar shumë rezultat. E njëta është duke ndodhur edhe tani me COVID-19, kjo terapi është duke përdorur, kundër viruset në stadin eksperimental ka treguar një efektivitet të mirë. Mirë po, nuk guxojmë të kufizohemi vetëm te efektiviteti, ne duhet të shikojmë pastaj kur e përdorim një medikament te njerëzit, duhet të shikohet edhe siguria e atij medikamenti, si dhe toleranca që e shfaq organizmi ndaj këtij medikamenti. Domethënë të tri aspektet duhet të shikohen dhe një studim të tillë të dizajnuar nuk e kemi ende. Domethënë janë vetëm terapi eksperimentale që ndoshta ka diçka lëvizje pozitive në këtë drejtim. Doktor Beqa, unë ju faleminderit. Shkurtimisht një mesazh të shkurt, nga se keni parasysh që jemi në linjë telefonike dhe pse jemi në orë policore, dy mjekët e nderuar, domethënë bën çfarë bën, morën lejen dhe erdhën në studio për ta realizuar këtë emision, kështu që ta shfrytëzoj rastin në linjë telefonike. Studio të kemë, do me thënë, mjekët flas edhe më konkretisht për ta. Unë i përshëndesë një mjekët juaj, unë e di që dhe ta shumë mirë din që për momentin nuk kemi as terapi, as vaksin, do me thënë, i tërë fokusit duhet të jetë tani të parandalimit që qytetarët ta kuptojnë që kjo luft fitohet jashtë spitaleve, jashtë institucionet shëndetësore. Momentin kur vinë në spitale, ne shpresojmë që mos rritet numri dhe mos na vinë për një herë pacientët, sepse mund të ndodhë ajo çfarë ka ndodhur pastaj Italisë, një kolaps total i sistemit shëndetësor. Kështu që parandalimi është gjëja më e rëndësishme për momentin. Doktor Beqa, faleminderit. Shpresoj se sërish do bashkëpunoni me ne, çdo herë kur do kemi mundësi dhe rast për t'ju marrë në ose përmes Skype-it. Natën e mirë. Faleminderit. Faleminderit dhe juve, ju uroj një kalim sa më të lehtë nga kjo situatë. Gjithashtu, faleminderit. Doktor, po flitet, po edhe ju, doktor Buraku, se varnatoret i kanë tërhek ilaqe. Tani do e përmendi emrin e ilaqeve, nga se ne kemi të ndaluar flasin. Po, me qenë se rasti është i tjirë, i njohur. Suma Medi, doktor, me të madhe, mjeku am, do me thëmë paracitit në tregon së vdje e gazetare, bëndishtri, informoj se nuk guxojmë t'japim dhe nuk duhet, i kanë tërhek, do me thëmë, fondi sigurimi shëndetësor. Si qëndron puna, doktor? Kjo është e vërtet, këtë që e thua. A, qëndron kjo? Po, kjo qëndron, sa i përket kësa që e thua, qëka tash e folëm. Mirë po, une njëherë shfrytëzoj rastin të përshëndes doktorin e nderuar dhe të them se pikërisht atë që ka e tha doktori është rruga e vetme dhe ma e mira për të dalë për situatë. Shumë mirë e sqaroj se qëka është roli asaj terapie dhe cilët janë benefitet ose rezultatet asaj terapie. Atë qëka e tha doktori në lidhje nga Gjermania, ajo është një kombinim antimalarik me antibiotik, po për momentin nuk është e certifikuar, nuk janë rezultatet se ky është, do me thonë, sakt, po, i suksesshëm për të mjeku virusin korona. Pra ndaj, masat tona do të jenë në drejtim në tjetër drejtim. Fokusi jonë do të jenë në parandalim, jo në mjekim. Përshkak se të jeni të bindur, si kur të ishte ashtu, edhe në Itali do të kishin përdorë të njëjtin kombinim.
Kështu që nuk është, për momentin, unë do të kisha thënë se është vetëm një hipotezë. Hipotezë e pa vërtetume. Ku është e mirë atë të jetë kjo siç përflitet. Mirë po, unë më shumë mendoj se ai kombinim, ai bar, shfrytëzohet të smurit me COVID-19 vetëm për kur më është i diagnostifikuar një person me këtë virus. Shfrytëzohet për efektet që ka jep virusi, domethënë për efekte shtesë ose për mjekim të simptomeve që ai i shpreh. Çdo pacient nuk është i njëjtë. Dikush ka problem me organet e frymarrjes, dikush ka problem që kemi pacientë që janë në dializ, varësisht se... Po se kemi edhe me astme, me shumë probleme kardiovaskulare, po... Simptomatologjisë, ashtu edhe rekomandohen edhe bardat. Mirë po, kjo nuk është terapia e cila mund të themi se është e dedikuar për koronavirusin. Prandaj, e vetëm një mënyrë dhe e vetëm një rrugdalje është që ne ti respektojmë masat që janë tashmë në fuqi, siç ne kemi edhe njënjë të jashtëzakonshme në shtetin tonë. Prandaj, parandalimi do të ishte ilaçi, bari më i duhur për këtë moment. Pas orës 21, qarkullimi bëhet vetëm me leje nga MPB-ja, nëse nuk gaboj, apo jo? Apo nga Ministria e Punëve të Brendshme, si e këtë që të dim pastaj pacientët si ti vizitojnë ambulancët e juaj në shtëpinë e shëndetit, apo si flitet mundet vetëm me taksi, si? Jo, do me thënë, ne kemi ndrimin e natës, ndrimin e kujtë që ka janë kujdestarë, gjdo natë prej orës 9.30, deri në 7.30 mëngjezit, në 7 punkte në shtëpinë e shëndetit Shkup. Cilat ato t'i di? Ato janë Poliklinika Qajer, Poliklinika Shuto Rizari, Poliklinika Bitpazar, Janë Sandanski, Dracev, Qento edhe Poliklinika Gjorqe Petro. Do me thënë, për gjithësi që e ka pagur? Do me thënë, për tanë Shkupin, ata do të punojnë, do të vazhdojnë punojnë. Nëse ka me rast urgent pacienti, do me thonë lirisht, do të mundën shkojnë, vetëm duhet dy veta mas shumë të kenë si për cjals, mas shumë të tre veta të jenë, edhe nëse i ndalë, për shembol, Ministria e Punëve të Mbrendshme, ata do të regojnë që shkojnë të mjeku, edhe në basi që do të dalin prej mjekut, do të marin raportin, me atë raport, faktikisht ata janë të lirum prej, do me thonë, rastet urgente, lirisht, edhe parat, ne edhe do të punojmë, nuk do të imbyllim ato, do të punojmë 24 orë. Po ashtu të ceki, na e kemi një linë 15123, Allo Mjek, e cila është një linë shumë e përdoru, rrëth 5.000 dheri 6.000 thirje kemi normal në muj, dërsa tash, une të shtu në një shatë të kujdestar, faktikisht kishim vetëm për 10 orë, kishim bin 100 thirje, do me thënë, çdo 2 minuta ka mendoj. Çka më tepër pyesin mjekët dhe sa në fakt përmes linjës telefonike mund t'i ndihmoni? Po ashtu, normal terapi nuk mund t'i. Faktikisht na nuk mundeshim të mbrim me këtë linjë që kemi 15123, se ishte shumë duheshte të presin pacientët për këtë shkak prej shtunës. Kemi edhe një linje. Edhe një linje kemi 0800 002 03, ku janë do të punojnë 5 deri në 6 kolegton, të cilët do të përgjigjen 24 orë thirjeve të pacientve. Aty do të ketë 6 linje për menjerë. Do me thonë, pritanë Macedonis, 6 pacient mundën çdo lloj informate në lidhje me COVID-19 të pysin. Edhe çështje teknike, edhe mjekësore, edhe krejtë që ka duhet. Êshtë e pahishme ndoshta tani, në këtë moment kërkoj unë se a do kemi mjek shqiptar të flasin, apo jo se duke u bazuar në faktin se kemi, dhe me dhënë, ne prindrit më të moshuar, tash përshka këtë distancës sociale nuk mund gjatë gjithë kohë është i vizitojmë, apo për çdo rast shkojmë, dhe nëse ata që ka nevojë të flasin dhe nuk kuptojnë gjuhën maqedone. E keni zgjidhur këtë çështje, do kemi çdo ndrim, dhe me thënë, nga një mjek që flet shqip, sepse jo dhe gjuhët e tjera. Prej 6 mjekve, çdo herë kemi ka një mjek çka mendoj mjek shqiptar. Ose që fletë shqipo, që mund të kuptoj, po? Edhe në linjen alo doktore, jemi disa mjek shqiptarë, që ka ndrohemi, tash edhe jemi çdoherë në dispozicion. Dhe cilat shërbime konkretisht, në aspekt psikologjik, kemi edhe psikolog? Po, aty na do të vendojmë edhe ka një psikolog në ndrimin e parë, ashtu e kemi planin, por edhe Ministria e Shëndetësisë i qeli 3 numra në përmjet spitalit klinikës psikiatrike, do me thonë, ata janë psikiatrë, janë 3 numrat të cilët pacientët mundën të lajmërohen aty, kush është në izolim, kush është probleme me fëmijë që janë në izolim, do me thonë aty lirisht, po edhe në linjen alo doktore shumë lajmërohen, aty kemi edhe psikiatrë, edhe mjek familjar, prej krejtë
branshave mjekësore kemi, do me thënë edhe funksionon në mënyrë shumë të mirë, veçanërisht është e mirë tash kur është edhe ora policore, se pacientët nuk janë krejt urgent, ata tjertë nuk mundet ndalin, për këtë shkak do të lajmërohen aty lirisht edhe në të dyja numrat, edhe do t'i marrin gjitha informatat e duhura atë sa mundemi. Po ashtu edhe shërbimi... Dhe do flasim edhe ne për kujdestarinë, gjithsesi se luan rol të... Jo, vetëm dhe shtë të them, shërbimi specialistik punon njëtë në përmjet sistemi terminim, do me thënë ajo do të punon, edhe ndrimi parë edhe ndrimi dytë në këtë periudhë. Por ma mermenja që me rastet reduktuar, apo? Si funksionë? Normal, është pak e reduktume, por funksionë... Po, është vetëm pak rastet urgjenta, vetëm ne jemi në vendet e punës. Do me thonë, rastet urgjente edhe rastet se jeta vazhdon, do të ketë edhe rastet tjera përveç COVID-19-it. Do të ketë me shtypjet lartë, do të ketë me pneumoni, do të ketë, do me thonë, ata duhet shkojnë dikun të mjeku, na përat jemi qelt 24 orë, 7 ditë, ta konfirmoj edhe një herë, lutem që të di sakt se po ju kuptoj, se do me thonë mu, sa qytetarë më thonë se mjekët, specialistët nuk i pranojnë, po përmes sporteleve ose si i bje, përmes largësis kontaktit, thonë se nuk je për këtu, ose eventualisht eja pasi përfundon COVID. Jo, shikonja, asni pacient nuk thejet. Nëse është në terminin im, nëse ka termin, për shembull. Po thonë se terminet janë anushkaluar. Jo, janë anushkaluar, po janë anulluar. Janë anulluar në për klinikat, po se aty, do me thanë, është planifikume që të reduktohet edhe personeli për nëse ka raste tash. Ne shpresojmë mos të ketë rritje të numrit, por nëse do të ketë rritje të numrit, ata do të jenë edhe në për klinika tjera, jo vetëm në klinikën infektivne të smundit prej koronavirusit, ndërsa tek ne, sistemi termini im punon normal, na i pranojmë pacientët, mjekët tanë edhe motrat janë me dorza, me maska, me kretë, atë do me thonë qka duhet, edhe i pranojmë pacientët, nuk i kthejmë. Vetëm numri, vetë pacientët, numri është reduktu, të është normal, si mbas situatës nuk dalin për shdo send, shdo imëci, por ne punojmë. Epidemiologët e juaj, e di se nuk, deri ko më parë, nuk mereshte brisi ose strishoja për COVID-19 në hapsirat e juaja, apo jo? Jo. Tash, prapë, do vazhdo në kështu njëtë, apo kanë dhe një risi, doktor? Shif, epidemiologët tanë, bëdë me thënë, kanë marë strisho vetëm, epidemiologët tanë direkt. Mirë po, jo në qendrën për shëndet publik, po kanë shkuar direkt e pacienti në shtëpi, ose në vend në gjari ku ka qenë pacienti. Që që edhe tash, nuk do të merët strisho në qendrën për shëndet publik, por në punktet që doktori... Por të ju mundet të merën strishot për bakterje tjera, apo jo? Jo, desha të ndërlidhëm edhe me atë qëka... E tha mjeku, ok, regu. E tha mjeku. Shif, ne mendoj se mesajë jonë prej këtu, drejtuar qytetarëve, duhet të jetë se sa më pak të vizitohen institucionet shëndetësore, pa nevojë, mos të shkohet të mjeku, përshkak se është rrezik që ndonjë prej pacientëve të jetë edhe bartës i këtij virusi. Jo rastisht i bëhen thirrjet edhe janë reduktuar shumë termine edhe për operacione. Për shkak se kjo situatë është e përkohshme dhe nuk do të gjatë tan kohën. Tash ne duhet të jemi sigurt dhe të mos shkojmë për çdo imsi te mjeku, sidomos edhe te mjekët am, po edhe nëpër poliklinikat e shtëpisë shëndetit. Të reduktohet numri i pacientëve, vetëm pacientët janë urgjent, pacientët që duhet pa tjetër të vizitojnë mjeku. Cilat janë ata, doktor, se për ne se cili rast ju një është urgjente? Dini si është si pacient, nëse keni qenë do njerë, gjithë të gjë në duke të është e komplikume, është plus tani COVID-19? Ma mirë është të kontaktohet në përmjet telefonit me mjeku në amë. Ajo është zgjidhja me edu. Besoni se mjekët amë e njohin anamnezën familjarit të se cilit pacient që e kanë në për ordinancat e veta. Pra ndaj janë thyrjet që së më pak grumbullime, së më pak njërës me një vend, përshka këse ajo është e vetëmja mënyrë për të parandalu një epidemi, tashmë pandemi të tjilë. Nuk është zgjidhja me bardhna, zgjidhja është të ne. Zgjidhja dhe shërimin krejtë varët prej neve. Je kini në ndëgju apelin sot edhe të priministrë të Qipërisë, edhe të gjithë liderve botënorë. Rinin shtëpi. Kjo është një pandemi, në kështë thënë një luft, ne jemi në luft me diçka të paduku. Paduku, pat njofë. Dhe pat me një virus i cili është realisht i pa njohur edhe për shkencë. Pra ndaj, kretë këto thirje që bëjmë ne, si
autoritete shëndetësore, po edhe autoritete shtetërore, është që sa më pak të kemi kontakt me zveti. Ajo, se ne kemi praktikat, ne kemi Kinën, ne kemi Italinë, praktikat nga ato shtete në tregojnë se në Kinë është sot dita e tretë që nuk ka të shënuar rast që është infektuar me koronavirus. Si e parandaluan ato? Vetëm me masa të rreta, rigoroze... Cilat shumë më voni kanë marrë se ne që kemi filluar, apo jo? Se ne nuk duhet t'i marim me kohë, edhe më shpejt, sa më shpejt ne t'i marim këto masa, dhe sa më shpejt t'ju përmbahemi këtyre regullave, ne më shpejt të kalojmë këtë pandemi. Për ndryshe, nuk dëshiroj që ne vetë në përsëritet dhe të jemi rast si që ju ndodhe Italisë. Në Spanjë, informata tona flasin se edhe hotelit janë shëndru në spitali. Kështu që edhe doktorin nga lidhja telefonike që patët ma herët shumë mirë e ceki. Sa më pak të kemi nevojë të shkojmë në për spitali. E si ndodhe? Edhe të ne tani kemi qytetarë të potenciale dhe të cilët janë në karantinë në hotele, apo jo? Po, a keni drejt ju këto se si institucion jeni në komision? Qdo erë ju mund të nëjë publikoni këto jo, të dhëna informacione? Mbrom ka qenë, kjo rast mbrom. Unë deri vonë mbrom ka qenë, kam qenë në vendin e punës, dhe mbrom në ora 2 pas në mesnate, kemi pas në gjithë qytetarë që kanë ardhë prej jashtë dhe i kemi vendosur në karantinë në një hotel në Shkup, si që sot më tanë të gjithë mediat e kanë publikuar. Dhe jemi në vazhdimësi i përcjellim situatën shëndetësore të gjithë këtyre që janë të izoluar. Jo vetëm në këtë hotel këtu në Shkup, po në të gjithë qytetin e Shkupit. Që që me të vërtet besoni se nuk është zgjidhja ne nëse shkojmë në spital dhe jemi të infektuar nga këtë virus. Zgjidhja është nëse ne rrim shtëpi dhe nuk infektohemi nga këtë virus. Kjo është e vetëm rrugdalë. Në këtë moment. Shif, ne kemi pas në Kinë, pastaj kemi tërë kontinentin e Evropës, u përshin të gjithë shtetet më të zhvilluar. Shif e qka i ndodhi Italisë, Spanjës, edhe shumë shteteve më të zhvilluara, me sistem shumë më të sofistikuar. Sofistikuar, në regull. Do me thonë, doktor, kështu, ne tani kemi orë policore, po? E mjekët, do me thonë, apajtohen me këtë orar, apo ndoshta si pas mjekëve duhet të shtohen, se ke e një edhe pyetje shumë, do me thonë, po, të këtila. Qa qytetarë ndajnë mendimin, thonë, se nuk mjaftojnë këto orë, kërkojnë edhe gjatë ditës. Po mendoj se... Dëgjoni, gjdo her ka edhe do të ketë mendim ndryshe, për gjdo vendim që do të bjerë Qeveria Republikës së Maqedonisë së Veriut. Disa e përkrahin, po disa edhe e kritikojnë. Ne duhet të shohim rekomandimet që vijnë nga institucione për kace, institucione që merren çdo ditë me këtë punë, nga persona që janë më të thirrur të japin propozim se si duhet të jetë. Sipas kësaj që kemi sot, ne kemi orë policore nga ora 21 deri ora 6 të mëngjesit. Mirpo, informatat e mia flasin se këto masa edhe do t'jenë më rigoroze. Propozimi sot ka qenë që të jenë më rigoroze për grupmoshët më të shtyra. Edhe për të rinjtë, po. Po, edhe prej të përfshihen nga mosha mbi 65 vjeçare dhe të rinjtë deri 18 vjeç. Pse ka qenë kështu? Se shihet edhe nga statistikat edhe në shtetet evropiane se më shumë e pësojnë grupmoshët më të vjetra. Vdekshmëria në Itali 99% e të vdekurme janë mbi moshën 80 vjeçare. Kështu që ato duhet të bëjnë kujdes më shumë. Po edhe ne duhet të bëjmë kujdes që jemi jashtë për shkak se ne shkojmë në përshpite tona. Ne kemi prindet në përshpite tona. Po ashtu, është mendu se të rinjë deri 18 vjetë, tash edhe të gjithë instruksionet arsimore janë nuk punojnë. Edhe ato nuk ka nevojë të dalin pa nevojë. Dhe prandaj, unë mendoj se këto do jenë dy hapat e ardhshëm që do t'i ndërmerë Qeveria Republikës së Maqedonisë së Veriut. Për mua, mendoj, janë shumë të duhura, për shkak se Greqia sot ka pru vendim që atje 24 orë të gjithë në karantinë të jenë. Jo vetëm këto grupë moshë. Që që masat vetëm do të shtohen, do bëhen më rigoroze, në varësisht se si do sillemi neva, po? Do të shtohen, për shkak se është përdoftu se për ta fitu distancë sociale. Për të fitu në betejen me këtë virus, e vetëm mënyrë është vetëm izolimi. Për ndryshe, nuk mos të vim të mjekimi, se edhe kapacitetet janë si janë, edhe të i ruajme, këtu duat të bëjthirje, po, të bëjthirje, përshkak se
ne du t'i ruajmë edhe stafin mjekësor, për shkak se janë më të direkt në rrezik. Për shkak se ato është kontakti i parë, linja e parë, linja e parë mbrojtëse me të smurit me virusin koronavirus. Do kthehemi tek ju për numrin e epidemiologëve dhe infektologëve, a mendoni se janë të mjaftueshëm këtë situatë, por të shohim doktor që të mos ngeli borxh, për shembull, ndihma shpejt ende funksionon. Si funksionon dhe për çfarë mund ta thrasim, apo eventualisht edhe ndihma shpejt po përdoret ose shfrytëzohet për Dima e shpejt shfrytëzohet për transportimin e pacientëve, të cilët janë vetëm pozitiv, ose prit një qyteti tjetër, me për shembull prit Dibrës, na kemi pas disa herë ekipet tonë ndihmës shpejt. Prej atje pacientët më të rënda i kanë transportuar në klinikën infektive të Shkupit. Domethënë ndihma e shpejt po ashtu punon 24 orë, plus aty kemi edhe kujdesin shtëpiak. Çka si domethënë kujdesi kjo? Shtëpiak? Domethënë ato pacientë që janë lëshuar prej spitalit para kohë për shkak të gjendjes, do me thonë, ata e kanë raportin specialistik me terapi edhe ekipet tona të kujdesit shtëpiak, do me thonë, tash i kemi rritë numrin e ekipeve, ata çdo ditë, dy ndrime punojnë, do me thonë, edhe shkojnë në për shtëpijat, në për adresat ku lajmëroan, kemi numër të kujdesit shtëpiak, pri tanë Shkupit mundet lajmëroan, edhe ekipet tona do të shkojnë për terapi. Dërsa ndihma e shpejt, normal punon, numri 194 për raste urgjente. E, këtu deshta të ndërlidhem, a po mundemi për shembull eventualisht mos dash zoti për ndonjë rast ose sulm kardiak, sulm po normal ajo funksionon. A mund ta trasim ndihmën e shpejtë edhe më tej? Ne edhe i kemi rrit numrin e ekipeve, se pri specializimet i kemi kthyr 30-32 koleg, që janë në specializim, krejt i kemi kthyr, krejt ata punojnë në ndrimin e natës edhe në ndihmën e shpejt, do me thonë, kemi tash ekipe, edhe për këtë shkak pacientët, për çdo, vetëm apel pacientëve, mos të lajmërohen, për shembul, kokë dhimbje, ose diçka ashtu, pak kam temperaturë, 37, ta thirin ndihmën e shpejt, se tash jemi shumë në një gjendje gatishmërie, edhe nuk na dihet çdo natë, ose çdo ditë, çka na, që mbram, doktori si e përmendi deri në ora 2, ekipet tona ndihmës shpejt, prej aty ne çka erdhen në atë hotel, katër ishin për me u transportu në klinikën infektologjike, edhe na i ekipet tona ndihmë shpejt e banën në bazë dyve atë transportin. Po? Do me thoni, kemi mjetet mbrojtëse për ekipet tona, skafanderat, maskat, ato sendet, qka janë edhe një përdorim, basa soj... Një pyetje që do me thoni, dini se rjetet sociale bëjnë vetën, Provita ka dhe faqen e vetë në Facebook, kemi pyetje sa pacientet e shëndosh janë të rizikum në këto mund t'i them këto pika ose laborator ku do meren strishat në për poliklinika, apo ndoshta i keni ndarë, janë të sigur të ajo qarkullimi i pacientëve? Pra, janë prej jashtë hymjet, në për këto tre poliklinika që ka i cekëm, mos t'i përmendim ma, do me thonë janë prej jashtë, me shkallë, me dyer, vetëm ka 2-3 dhoma aty, edhe në për kretë këto tre punkte do t'kemi edhe një si dhomë izoluse, ajo nëse vjen do një pacient që është për shembull gjendje të rëndë edhe duhet të izolohet derisa të vijë ekipi ndihmës shpejt ose derisa të vijë epidemiologu, nëse duhet me u transportu në klinikën infektive, do të kemi edhe një dhomë izoluese, pacientët e tjerë nuk do të kenë kurfar kontakti me këto pacientë. Ata vetëm do të vinë, një nga një, si janë të caktum, do t'i merret strisho prej fytit edhe prej hundës, edhe me njerë do të shkoj. Rekull. Kemi apo jo epidemiolog të mjaftueshëm për ta përballë situatën ose gjendjen për cilën akoma nuk dim se flitet që pikët do vije ka mesi muajt prith. Edhe tani bora ndoshta e komplikoi gjendjen edhe më tepër nga njëra anë, edhe pse nga tjetra nuk dalim jashtë, por thonë se virusi nuk do ran temperaturat e larta, ne tani kemi temperatura të ulta. Kjo edhe një gajle më tepër ose një shqetësim më siç e dim ne më se zakonisht viruset shfaqen në kohën e dimrit edhe në temperatura të larta, mirëpo unë përsëri do ta them se ky është virus i panjohur për të gjithë ne. Dhe ju nëse keni ndjek në botë, do të bëj një krasim këtu se kemi më shumë raste në Iran se sa në Rusi. Po të ishte ashtu, do duhet të ishte e kundërta. Për atë është i panjohur, me shumë të panjohura. Pra ndaj, nuk do të kisha thënë se ka shumë ndikim temperaturat edhe koha se kemi sot borë, se kemi temperatura më të ulta. Po se përket epidemiologëve, Qendra e Shëndetit Publik, prej fillim, si që ceka edhe në fillim të emisionit, ne kemi pasur 6 ekipe tona epidemiolog në vazhdimësi, në kontinuitet prej fillimit të kësaj epidemie. Tash i kemi shtu numrin e ekipeve
Si që cek vede doktori, edhe ne kemi tërhekur nga specializimi të gjithë mjekët tanë që kanë qenë në specializim dhe tash janë formu edhe 6 ekipe tjera. Në më thënë gjithë se 12 ekipe kemi të epidemiologve të cilët operojnë në të gjithë qytetin e Shkup. Po, base epidemiologët e juaj duhet të vizitojnë edhe personat në shtëpit Marin Slisho, edhe aeroportet, edhe në pikat kufitare dhe gjithsej, do me thënë. Dhe a janë sigur, doktor, në aspekt një pajtjes veshjes adekuate, po, gjitha ato që duen, nga se këto maska për cilat besoj se do na jap një qasë qarrime, nuk ndihmojnë, keni gjitha ato që ka nevoj epidemiologët, base ata janë kontakti pa tjetër, i par, edhe më i afër, do them. Kontakti i par, edhe normal, edhe rrezikshmëria është më e madhe te ato. Të gjithë epidemiologët tanë, do me thonë, janë të pajisur me të gjithë pajiset e nevojshme në çdo herë, do me thonë, prej në fillim, e deri sot, ne nuk kemi pasur dhe nuk do të kemi asnjë problem se përket pajisjeve për epidemiologët, për shkak se ato janë linje e par e balafatimit, do të kisha thënë. Po, kanë qenë realisht edhe janë shumë të stërë ngarkuar me punë të gjithë ekipët në qendrën për shëndet publik, po një lehtësim tash e kemi, do të kisha thënë, se ju përmendët aeroportin, po aeroporti tash më është i mbyllur, pikat kufitare janë të mbyllura. Mirë, po, dhe përmenda se kanë qenë edhe në rast nevoje të shkojnë, edhe të alishta. Po jo, shkojnë edhe në rast nevoje, deri dje ne kemi pas u tharë që janë kthyer, që kanë kthyer, edhe është dashë epidemiologët tanë të jenë edhe në aeroport, po ashtu është. Mirë, po, tashmë jemi të fokusuar brenda në qytet, për shkak se, siç shifet edhe nga rezultatet e fundit, realisht Shkupi po na bëhet një problem shumë më i madh, për shkak se dihet edhe koncentrimi i popullatës është më i madh këtu në qytet, komunikimi është më i madh, të gjithë institucionet shëndetësore, po edhe shtetërore i kemi në kryeqytet. Prandaj, thirrjet tona janë vetëm në shtëpi, në shtëpi, në shtëpi. Tjetër, unë mendoj se është vetëm një kosto shumë e lartë që të ta paguajmë ne edhe në jetë njerëzve, po edhe Ja rastisht me lëshojnë, do me thanë, kolegët informacionit cilat lexojnë rrjetet sociale se gjoja është gjetur ilaçi, por këtu do me thanë edhe kjo plasimi informacioneve ndoshta të pa konfirmuarave. A mund të besojmë gjithë shka që lexojnë në rrjetet sociale, qoftë për ilaçi, qoftë për simptomat? Shfrizoj rastin, po, shfrizoj rastin. Tani se jemi ka fund emisionit, nuk di regjia, më jep do një minutë shkesa. Shfrizoj rastin edhe këtë nga studio e juaj të bëjë thirrje të gjithë qytetarëve që mos të besojnë informatat të cilat nuk janë të konfirmuara nga organet relevante. Të gjithë informatat, qoftë në përjete sociale, qoftë kudo që të lexohen, nëse nuk janë të konfirmuara nga organet relevante, unë do t'i kisha quajtura për jo të vërteta. Prandaj, deri më tani nuk është e vërtetë që ne kemi ilaç për COVID-19. Ilaçi vetëm është vetëm ne duhet të bëhemi mjek të vetvetes. Mendoj se kjo është më e mira. Dhe me thonë, mos të besojmë gjithë shka që ka lexojmë. Jo, mos të besojmë për shkak se deri më tani po të ishte ashtu shumë shtete, si që edhe ma herët e thash, shumë shtete më të zhvilluara do e këshin përdorur edhe do ishin mjeku me ato ilaqe. Dhe diçka tjetër dhe shatë të ceki sa i përket mjekve, vetëm një të dhënë duat tua jap këtu juve, se pse nuk duat ne të drejtohemi instituciones shëndetësore pa nevoj. Më mirë është në përmjet telefonit dhe përshkak se t'i ruajmë të gjithë personelin mjekësor. Në Spanjë janë 12% e të prekurmeve nga koronavirusi janë personel mjekësor. Kjo edhe më shumë... Kjo, doktor, unë zdesha ta... Kjo edhe më shumë e vëshirëson puna e të gjithëve. Preki këtë temë se nuk dim që fa ndodhi, nuk kemi informacionet të sakta me mjekët që ishin në karantin, do me thënë si pasoj e dini. Jo, ka edhe informata dhe parat. A, mund t'i publikoni, se më veç edhe neve në keni... Jo, ka edhe informata parat. Më gushtuar, duhet këtë jep informacionet, gudzon këtë, gudzon së këtë, shkodim si të reagojnë në rastet sektuar. Sa i përket rastit në fjalë me drejtoreshën e klinikës... Edhe mjekët tjerë që kanë qenë kontakt me te dhe në seminar. Të gjithë, për të gjithë, do me thonë... Qëfar kemi risi? Risi është se sot kanë kalu ajo periuda e karantinimit e të gjithëve. Dhe për fatë mirë nuk ka asnjë me simptome. Mirë po, të gjithë do testohen. Të gjithë do testohen që kanë qenë kontakt me atë dhe do dalin rezultatet shumë shpejt edhe të gjithë atyre. Me thonë nga 200 vetas
Të gjithë, bukfalisht. Si rezultat në karantinë, si rezultat i saj, skemi pozitiv? Nuk kemi simptome, jo pozitiv, se ende nuk janë analizu, nuk janë testu të gjithë. Po të testojnë të gjithë, por fatë të mirë, simptome, përshka këse 99% e rasteve me koronavirus, ka edhe një përqindje e vogël që nuk shfaqen simptome. Mirë po, deri tani, këto që kanë dalë pozitiv, kanë pas edhe simptome. Po, këto që kanë tjenë kontakt me mjekeshën në fjalë, deri më tani nuk kanë shfaqur simptome, që është një lajm shumë i mirë. Se bëhet fjalë, se bëhet fjalë, po, se bëhet fjalë për kryesisht për personel. Do të publikoni rezultatet për këto raste, ashtu siç i publikoni për gjithë të tjerë. Rezultatet mos të hezitoni, rezultatet për çdo person i cili është pozitiv. Tash nuk i publikojmë emrat ne, mirë po rezultatet si çdo ditë e keni pa se Ministria e Shëndetësisë i publikon dhe i bën të njohura për opinion. Na prej këti grupit, që ka ishin prej këty në 200-ve, 90% të mjekve dermatovenerologik kanë qenë në atë seminare dhe krejt ishin deri sot, bashkë sot të ndëgjum me disa prej atyre mjekve. U lajmërun të shofim edhe ata, në basi sot unë isha në komisionin për smundjen nxitëse në ministri, aty u vendos, si tha edhe doktori, do t'i miren aty në Strisho, edhe do t'dalin për 2-3 ditë rezultatet, nëse janë negativ, ato do t'filojnë me punë, do me thonë, edhe kjo është një shenjë që ky virus është i paparashikueshëm. Do me thonë, tash prej 200-ve, asnjë s'ka simptom. Është pyetje cilën e parashtrojnë edhe mjekët, edhe qytetarët, po edhe ne gazetarët. Na nuk, ende nuk e njofim këtë virus, ende nuk dim karakteristikat edhe vetit. Do njëherë del shumë, do njëherë këtu 200 veta ende nuk jemi sigur. Shumë shkurt, doktor, një mesat shkurt, si përfaqësues i shtëpisë së shëndetit, ku janë dyert e para cilat trokasin pacientët, qytetarët, qoftë me smundje kronike, po relativisht edhe të shëndosh, po ja, që kemi në një natë shtypje më të lartë e kështu, shumë shkurt. Si punëtor shëndetësor, pak e mërzitën popullatën, vetëm të dhanë apele, po edhe unë e kisha dhanë një apel, na jemi qeltë, 24 orë, shtëpje shëndetit shkup, mjekëtam që ka janë në mbrenësit koncesionert shtëpje shëndetit shkup, po mës mirti është vetëm për gjërat të domosdoshme të dalin për shtëpis. Qka është ma rëndësishme në këtë periud, ma rëndësishme është durim të kemi. Do me thonë, duhet të kemi durim, të rim të mbyllur në shtëpi, përveç atyre na që ka punojmë në shëndetësi edhe ju edhe mendoj disa profesionit që ka do më e mos duhet të shkojmë në shtëpi, do me thonë, durim edhe vetëm për gjërat do mos doshme të dalin prej shtëpi. Dhe krejt për fund, ju kisha lut që për hirtë të ngritjesve dijes apo sqarimeve, dilemave që i kemi edhe ne para se gjithash këto. Faculetat më e dim se duhet për çfarë timbajmë dhe pse na duan për çdo rast, se mund të shtitim kur nuk e dim pse dhe mos. Por doktor, këtu është një mask, e cila është mask kirurgjikale dhe cilën po e blejmë leqe më shtrej, por po e përdorim shumë shpesh, me nevojë, pa nevojë, nuk po dim ende. Ja, unë s'di, a kam e kam gabim apo jo që tash nuk e kam përdorur. Por nga mjekët që më thanë se kjo përdoret vetëm nëse jam e smur, që të prevenoj personin afër meje. Dorëza gjithashtu janë problem në vete. I heqim, prekim çdo gjë, pim duhan me te, i përdorim më gjatë se që duhet, se edhe nuk mund të ndrojmë atë shpesh, se edhe nuk po gjindem, po edhe janë të jetë shtrejta, po edhe ndoshta nuk pedim. Çfarë të bëjmë, doktor? Kush ti përdor dhe kush jo? Kështu, është vërtet, këtë që ka thatë ju, se është bë problem pak, se përket maskave, ka një, jo vetëm të ne, për në tërë botën ka një mangësi të pajisjeve mjekësore, jo vetëm maskave, po edhe dorezave, edhe të gjithë pajisjeve mbrojtëse që përdoren. Unë do të kisha thënë se maskat ti shumë i receke, se maskat duhet përdorur vetëm në rast kur ne dyshojmë se kemi të bëjmë me ndonjë pacient i cili mund të jetë pozitiv në COVID-19. Dhe maskat më shumë unë do të kisha thënë që duhet të përdoren normal, vetëm prej personave ose prej stafeve mjekësore që punojnë me pacient në gjdo dit. Ato i kanë detyrimisht të nevojshme të i përdorin. Mirë po, qytetarët e lirë, ja për shembull ju, në qoftë se përdorni maskën, duhet të keni parasysh se në momentin e parë që do të prekni maskën, do të vendosni dhe do të prekni maskën me duar dhe ajo më nuk guxon të përdoret, se vetë të mund të jetë burim infekcioni. Pra ndaj, nuk është zgjidhja në maskat edhe në dorezat. Zgjidhja është të rrim shpi.
ta ruajmë shëndetin ton, po edhe të shoqërisë. A duhet të shqicet në supermarkete të përdorin nga se kanë kontakt më shumë, por ato nuk i ndrojnë çdo 2 orë, nuk i ndrojnë çdo 4 orë, ashtu siç i kanë parë edhe vet. E prekin me dorëza të cilat më veç kanë produkte të ndryshme kanë prekur. A mund t'i bën dëm dhe pastaj mos dim çfarë kemi apo? Po mund t'i bën dëm dhe edhe përdorimi i maskave është i Se tani kanë filluar edhe të qepen maskat. Po, kanë filluar edhe të qepen. Nuk po dim ti përdorim apo jo atë. Për shkak se është bërë një abuzim i madh edhe me çmimet e maskave, po edhe mënyrën se si përdoren. Mënyrën se si përdoren janë edhe në të gjithë rekomandimet që i ndjekni nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë. Kemi edhe ashtu reklama të cilat tregojnë se kur duhet përdorur maska dhe si duhet përdorur maska. Po mënyra më e mirë se ndoshta u bëm të tepërt është që ne mos të vim të përdorim maskën, po ne mos të kemi kontakt me persona të tjerë. Dhe nuk kemi nevojë nëse rrim në shtëpi dhe nuk kemi kontakt me persona të tjerë ne të përdorim maskë. Rregull. Unë ju falenderoj që ndat kohë, edhe përkundër faktit, domethënë se edhe ju desh të merrni leje për qarkullim, se për të dëshmuar se keni qenë të ftuar në këto orë në televizionin e Maqedonisë, programin e Gjuhës Shqipe. Ju falenderoj dhe besoj se nëse kemi nevojë për ju apo mjekët të cilët funksionojnë dhe punojnë në kuadër të institucioneve të juaja edhe të gjithë ata që mund të qarkullojnë dhe duan të kontribuojnë që ky emision edhe më tej të vazhdon drejt për drejt, dyert tona janë të hapura. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit edhe juve për ftesën. Ndërkohë që ju falenderoj edhe juve shikues të nderuar që qëndruat me ne, por gjithsesi edhe kolegëve të mi të cilët në këto orë kur është pallë gjendja e jashtëzakonshme janë në punë dhe kanë marrë gjithashtu leje për të qarkulluar. Unë shpresoj se do kemi sërish të hënën emision, por duke marrë parasysh faktin, do shta edhe jemi bërë të te për duke folur për këtë tem, por e mbar bota në gjithë botën folet dhe flitet për COVID-19. Një gjithë të tjë, do e bëjmë edhe ne pra qëndroni me Provitën, me programin tonë, dhe shpresoj se do të shifemi të hënën e arshme. Diri atëherë, mirë mbetëshit.